Ministri i punëve të jashme Bujar Osmani po cendron në Bruxelles, ku ka realizuar mëngjes punëve me ministrat e punëve të jashme të vendeve antare të bashkimit e Europian. Mëngjes i punës i organizuar me ftes të ministrit të jashme të Greqis, Nikos Dendias, ju kushtua dosjes e Europian të Macedonisë Sëveriut dhe unbajt në marginat e këshilë për punë të jashme të bëhes. Ky takim përkon me luftën në Ukrainë dhe ngjarjet e javëve të fundit kanë ndryshuar kontekstin e bisedimeve tona, por edhe prioritete gjeopolitike dhe strategjike të kontinentit evropian. Dialogu ynë po merr një pikë kthese sa i përket urgjencës së vendimmarrjes që do të përcaktojë të ardhmen evropiane të Maqedonisë së Veriut në BE, por edhe të gjithë Ballkanit perëndimor. Osmani sqaroi se raportet bilaterale ndikimit e agresionit të Rus në Ukrainë mbi sigurinë evropiane në përgjithësi, dosje evropiane dhe prioritetet e presidencës sheke ishin në fokusin e bisedimeve. Mbi no, geopolitiske... të mendimi se vendimi për mbajtjën e konferences së par ndër qeveritare dhe filimin e negociatave për antarësim me Macedonin e Verjot dhe Shqipërin, gjatë presidencës franceze të bëhes do të ishte një gje e drejt dhe më shumë efekte pozitive për të gjithë rajonin. Ministri Bujarës Mani Matej Theksoj si Unioni tregoj se ditë bashkohet në kohora historike për të isiel vendimet e duhura të ndërtoj konsensus, ndërsa në dëshmuam se 100% që ndrojnë pas këtyre vendimeve.